ashtu e tu me kuptu po. E, nise, edhe ish prejk, do më thonë. Plus që tha, të diskutime tjera, nise, për mu s'pa të nërënsi ta një din qatë pik. Kështu, kur gjove që ka u falë. Se tjerat kënë detoje që mune me ndodhë, adin jo, dykur s'fol, fol, hes ma përbara, s'fol, këthehet, adin, okej. Okay. Po, për mua, për mu, tu nisë që nëse për shambo një teme ki diskutu me dikën edhe ju okej, okay, ju në sens që... Po, veç... Dalë, dalim, dalim ja. Dalim ja. Veç vi për pak se... Ju, vazhdo, vazhdo. Po, veç për pak vit... Je i rezervuar gazin nga unë. Kuptoj. Të lutë. Nëse, për shembull, ku e kom qitë mikrofon se ma bojnë me një herë, regullo mikrofonin. Nëse diçka u diskutu, edhe për shembull, s'ki pos diçka me thonë që me thonë, ok, mu më pëngon, bla, bla, bla. Nuk me nëjë që duhet moshkullin, përgjësi, me përmenë. Me përmenë mu. Se nëse ki thonë ti që e ki mirë kuptu, se normal ajo s'dut me t'u arsyetu për sene që i ka përjetu, në sens që qatë dhe që ka pas një, qatë dhe që i ka ndodhë ma shumë i ka dhim të asoj, se zoj që mundet mi dhim në i kuj tjetër, e përjetimet e njerëzve nuk duen asë mu arsyetu, në sens që me jep spjegime se asë një famën për shumë s'niset me thonë të lënduna të përjetoj sene që janë shumë dhimshme për to, për trup, për gjithë shka. Ta një pjesa tjetër, kur përmenen, se të në vetë i ka, pi vetës më spori, i ka dhimt, si dhimbje. Ma ndaj të dyten e ka si ndrujtje, se thu, që shperceptohet, ose a më si ndrën dikuj për shtypja për mu, nëse i merë vesh për jetimet e mija. Tani, kur del që, okej, okay, u thanë sanet edhe u pranun, në momentin kur e përmen, it's not nice se jetu thonë që, besim se kam fru kova, jetu thonë që të komirë kuptu për përkallëzosh fëmi, se ka plët meshkuj që për shambull, kam pas famnat e tyne për jetime ndryshme, në momentin kur jënë bashku, ka pas raste kur edhe i ka thirë, e kësi ju kam bërë probleme, ka thonë, adin qka, kjo është e mu prej sot dhe ditën e mirë, unë asë nuk du me të një, asë nuk du me ditë, jo për të kalëzion e ty, qka ka bue, qka s'ka bue, që shu konsor, mëre, hesh nuk më interesan. Adin qështë e verzioni tjetër, në u kapëm për një se ndje shumë banal, po, në kalëzion e të. Pa lidhje, për një ide që ajo tha. Po. E unë i thash ju sështë, për një person që i ka bu pyqë. Tha, është, është, sështë se mu betu, boni be. Ok, ta gjeje vetë, edhe mu qenë për ngaj. Ta është ti ku po më lenë vetë mu në situatë që po më shërë shumë si kletë, po gari ti në situatë matë mollë me më lenë vetë. Edhe i ka, ta është për gjeje vetë, më thirë i su këtheve. Tha, ti boni gabim që su këtheve, du shë më kërku falje, dhe ti boni gabim që më le vetë. Se kur më le vetë, ma përmendë, unë të një muva dhe që tash. Ma s'pare t'i s'dush me përmen. Nëse më një muve, më se përmen. Ta një vjej tjetra. Së folim të ndite, natën këtë patëm diskutim, tha mojmë me folë, ta shjo folim njësër, se përdu më qëtësu. Ta t'i s'po folë kur. Unë s'flasë kur së momenti me folë. Edhe ma nëzirë me folë, o normal që u qasa kështë, se s'kesh momentin më t'mirë. Edhe vazhdoj me më thonë, do sene tjera ti njëri keq, manipulus, di qa. Ok, thash njëri kesh, manipulus edhe mos më shguptu, thash një njëri që i kësve t'kar këtu, të më thonë që u falje, kur ka imë nëna. Edhe pse e bu një gjestin, kisha erdh me tendincë, një njëri që ditën e 3-4, dhe po shkoj po flasë me të ta, shko falje. Shko falje, rrim me të sa dush, pëllë më pëlqejke kur e mbrojke, se ishin të falje për muzike dhe ke ndriko du të me kënu, pëlqejke e veti. Së është keqë.
edhe tjetrat e shtazanirë, su këmë ditë, okej, okay, ka kalu, rregull është, vazhdojmë. E më në kështë pëllëndonë, edhe e tjetra pa ditë. Okej, okay, pari shkove për qave dhe është mustaninë, jo, tha kam si gletë që punisht të mustaninë, unë e këtë kuptoj, mm-hmm. Kanë ndodhë kry. Po, jam. Po, kur tha e mos mirë kuptus, po. E aceka që to, se një moshkull shqiptar e ka shumë probleme e nashkalu që to. Po, thash 90%. Nuk ta kishin mirë kuptu. Unë mm-hmm. po t'i mirë kuptu edhe po më thujem si mirë kuptus. Mm-hmm. U që këm pëngoj, për që ta e ceka që okay. to, okay. që me dalë të diqka tjetër. Po. Si këm përmend, kur asë e kësha përmend. Po. Po qysh muna unë më konë mos mirë kuptus, kur? Mm-hmm. Më konë ka që tolerant. Po, nejse, diskutimet kanë me ndodhë, për shambull. E vërtet, po e kuptoj po, që fa kontekstja këtë. Po, na e na dit. Po, Ase, da e dashni lidhje pa... Po. Pa debat s'ka, po jo me eskalu, tani tipi përmend, po i përmendi me t'kallzu që s'te, s'ja munaj. Po, s'ja. Ti shakon ajs, në kohë të kisha ndalu. Ose kisha reagu. Une po t'kuptoj, po... Edhe e di, okej, okay, nashtë të munët me kon gabim, s'pe arsvjetoj vetin. E hup njëri sigurin të një moshkull, jo pëse s'ki pas të drejt në sensin që me atë shmu që hej, me argumentu që në fakt unë të kom mirë kuptu. Por, partneri e hub sigurin të moshkulli, për shambull, kur përmendit diçka që është shumë sensitive. Po, dhe unë e hubit njëtë në kohë. Po. Se unë e tonë këtë mirë kuptim edhe po më qetë mu... Po. Qa për vjen këtë si mirë kuptim? Qa për dënë me mirë kuptu ma shumë? Ku si kom dalu kur gjënë shpi, bo qa dushë? Kam përgu dhe seni... Lidhe mund është me ndalu. Ose mund është mi full, po. Kam princip, jo me ndalu në atë aspektin e keq, po mund është mi thonë qëtë princip e kam që s'duhun e ty me pas qëtë sen. Tani shije, ta e bën asë bën, është sakrificë. Ose më pengon diqka, bla, bla. Më pengon që kjo mos e bën mo. Ajo shije, ta po bën sakrificë për lidhjen, apo për vazhdo në me bo. Po. Po, po, e sara është pak e ngushme, në sens që i thot fjallët në ashta pak. Po kur ja lipi unë qëtësin e i thamë, hajtë se fulli ma, unë në qëtu e kam. Së unë jam vetë shumë i ngutëshme. E kur jam shumë nervoz, i thamë, leje fulli ma, unë edhe në qatë moment. Kur fulli në qatë moment, e bujna mu të dytë. Po që është orë gjithë? Shtash, apo dojmë me majtë, apo dojmë me hupë. Po. Nëse dojmë me hupë, hajtë e fulli më krejna mas nervozit. Dytë edhe hupët, normal, se je nervoz, fulli pa lidhje. Po. Unë kesh nervoz, prom, shkohen në banjo, merë në mropa, fullim. Momentin më të keq, do të pse erë dhe ikë. Foli, tani foli anë. Normal që foli. Êshtë ti e lejtare, fitove Big Brotherën, bravo. Si normal që si ndjeja ato. Po, më su bë minë, se jënë sane që mesin. E di që mesin, po më si thujo ti kur e din që mesin. Në e në 24-7. Po. Shtash ti po më qetë pe kontrole për gjithë shka. Më fëndo njëri keqë, më që kam bërë njëri keqë. Ose jam njëri keqë, pëse por e njëri. Ja, se më në nësë njëri ato, veç. Pa e tha. Njëri bashkur është në... Pa e tha, punë si thash njëri keqë. Po, të një bërë. Kishpi jam kanë thonë kujdes. Kujdes, kujdes, kujdes.